Edi Rama dhe Ilir Meta janë takuar para ditën e sotme dhe kanë biseduar për rreth 2 orë gjysmë për detajet e agjendës së bashkëqeverisjes. Pas bisedës së zhvilluar në një nga hotelet më të njohur në kryeqytet, duke se të dy krerët e partive të majta i kanë dhënë fund dilemave mbi pozicionet e tyre në shtator. Siç njofton zyra e shtypit të Partisë Socialiste, është rënë dakord që Edi Rama do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit dhe Ilir Meta kryetari i kuvendit të ri. Gjithashtu ndarja e postit të deputetit nga i ministrit është konfirmuar nga të dyja partitë, PS dhe LSI në bisedën e mbajtur larg pranisë së mediave. Dy liderët e së majtës kanë bërë me dije zyrtarisht se do të nisin në vijim dhe konsultimet për strukturën dhe përbërjen e kabinetit të ri, për të cilën do të dëgjohen dhe aleatët e tjerë të dy forcave kryesore të së majtës. Rama dhe Meta kanë vendosur ngritjen në një grupi pune për hartimin e agjendës së detajuar të 300 ditëve të para të qeverisjes, për të qenë gati në shtator. Në krye të grupit do të jenë Ilir Beqa nga Partia Socialiste dhe Edmond Haxhinasto nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Rëndësinë e takimit është kushtuar dhe projektit të gasjellësit TAP, edhe për të ndjekur fazën përgatitore dhe organizuar bashkëpunimin me partnerët në projekt, do të krijohet edhe një task force. Rama dhe Meta në deklaratën zyrtare kanë rikërkuar nga qeveria në detyrë të ndërpres çdo prokurim apo koncesion, duke premtuar anullim dhe hetim për to, pas vot besimit të kabinetit të ri. Pas këtij takimi në orën 12:30 minuta, Edi Rama ka mbërritur në selinë qendrore të partisë ku krahas punës, po mendohet dhe për festën. Ditëlindja 22 e partisë u shtypur pas zgjedhjeve dhe me sa duket për udhëheqjes e mbështetës të kësaj partie, ajo do të kremtohet bashkë me fitoren. Të hënën në mbrëmje janë me qindra të ftuar, madje edhe kryeministri Berisha ka marrë ftesën për të qenë në ngjarjen e dy fishë të socialistëve.